Një prej personazheve. Kush ka qenë? Sikur ju ose mund të shkruajnë çka ka mësuar prej kësaj çfarë? Shef ju. Me fletë, me ngjyra, po desht kena edhe laps. Keni me kriju një poster për çfarë? Përshëndetje dhe mirë se vini në Zogaj në Shkodër. Unë jam Gent Fetaha nga GIZ Shqipëri. Jemi mbledhur sot këtu në fakt për aktivitetin Tregime Fshatin, që po merremi tani që 2 vite nëpërmjet projektit Në Fshat, ku kemi zgjedhur 5 fshatra gjatë gjithë Shqipërisë, Lekbibaj, Zogaj, Rabdisht, Nepravisht dhe Bobështic. Dhe tani erdhi radha Zogaj. Arsyeja pse jemi mbledhur këtu është sepse gjatë 2 viteve fundit kemi ndërtuar produkte turistike në fshat, nga më të ndryshmet dhe që janë unike për fshatin Zogaj. Këto u ndërtuan së bashku me komunitetin e Zogaj dhe kishte një lartshmëri të produkteve të ndryshme që ne po punojmë tani në Zogaj. Duke numëruar nga renovimi i 14 varkave të peshkimit, duke u bler jelek shpëtimi për peshkatarët, rjeta të reja peshkimin, janë vendosur kosha të plerave në fshat dhe gjithashtu tabela orientuese në pika turistike të fshatit. Më tutje është punuar në ngritje të kapacitetesh me bizneset e zonës, dhe tani e tutje jemi duke aplikuar dhe në fakt është arritur aplikimi nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit me ndihmën e GIZ Shqipëri për fshatrin më të mirë turistik në botë, ku Shqipëria po konkuron me 6 fshatra total, kundër 60 shteteve me 270 fshatra në total. Dhe Zogaj është një nga këto 6 fshatra. Dhe tani çfarë po ndodh sot në Zogaj? Sot dhe nesër, 13 dhe 14 qershor, kemi aktivitete të shumë fishta. Filluam qysh në ora 12, duke pritur media, tur operator, vizitor të huaj dhe vendas, dhe e bëm turin e fshatit në pika turistike të fshatit. Rrugët tipike dhe shtëpi tipike të fshatit Zogaj, shtëpitë e artizanëve, eksperienca me peshkatar, bëm dhe prezantimin e produkteve tipike lokale të Zogaj, nëpërmjet restorantit Tenaili, që na ka mirëpritur dhe jemi shumë falendërues për mbështetjen dhe implementimin e aktivitetit sot. Vazhduam me plotësimin e ofertës turistike që mund bëhet në Zogaj, duke bërë me kajak apo me pedal nga Shiroka në Zogaj, dhe varkat nga Bashkia Shkodër që u sollën deri në Zogaj për turist. Dhe tani me tutje, siç po shihni prapa meje, kemi një DJ që është Oda Halitim, e cila ka ndërthurur tinguj të ndryshëm nga tradicionale në moderne, dhe djathtas meje më vonë do kemi edhe kineman e parë të hapur në natyrë, e cila është bërë e mundur nga Heinrich Böll Stiftung apo HBS Tirana, dhe do shikojmë një film që quhet Alexander, i cili ka qenë i dërguar nga Shqipëria për Oscar 2024. Kurse ditën e nesërme do fillojmë me eksperjenca me peshkatar qysh herët në mëngjes, ku të rinj mund t'i bashkohen në peshkim peshkatarëve për të mësuar për metodat e peshkimit, për historitë e tyre që i kanë të mëparshme, duke vazhduar më tutje me një treg të artizanëve dhe treg të luleve medicinale të cilat janë mbledhur të gjitha nga zona, dhe e konkluduar me një tryezë diskutimi ku do mblidhemi bashkia, sektori privat, tur operator, media,
aktorë të ndryshëm, donator, komuniteti, për të biseduar më tutje për të ardhmen e fshatit Zogaj, se si mund bëhet turizmi më ndryshe, se si mund të diversifikohet oferta e turizmit në këtë fshat. Kaima